Ky 25 korik shënon 25 vjetorin e fronëzimit të mitropolitit të Korçës, Pogradecit, Kolonjës, Devollit dhe Voskopojës, Hirësi Joanit. Mbrëmjen e djeshme është mbajtur shërbesa mbrëmësore në nderim të Shënanës me pjesëmarrjen e mitropolitit të Korçës, Hirësi Joanit në kishën e Shënanës. Në këtë shërbes kanë marrë pjesë klerikët e mitropolisë së Shenjt Korçë dhe besimtarë të shumtë. Rastin e 25 vjetorit të fronëzimit të mitropolitit të Korçës, Hirësisë së tij Joanit, këtë të martë është celebruar liturgjia hyjnore në kishën katedrale Ngjallja e Krishtit në Korçë, e cila është drejtuar nga vetë mitropoliti, Hirësia e tij Joani. Të pranishëm në këtë ceremoni kanë qenë mitropoliti i Fierit dhe Apollonis, Hirësia e tij Nikola, mitropoliti i Elbasanit dhe Shpatit, Hirësia e tij Andoni, si dhe episkopi i Bylisit, Hirësia e tij Asti, klerik nga disa dioqeze të vendit dhe qindra besimtar. Viti 1998 do të shënonte një ngjarje të rëndësishme për kishën ortodokse autoqefale të Shqipërisë, pasi u riformua sinodi i shenjtë në 20 korik të po këtij viti. Kryepeshkopi Anastas së bashku me disa mitropolit kryen dorëzimin e hirësisë së tij, mitropolitit të Korçës Joanit.